Erdhë koha dhe për mësafirin, apo masak mësafirin e ditës shikus të dashtur në emisionin tonë të mëngjesit. Këtu e kemi Ajshe Nuhën. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë se na vjen në studio. Ajshe ti vepron në Gjermani dhe Zvicër, po qatë verës, shumicën i kemi këtu. Po. Sa kalon kohë në Kosovë kur vjen? Zakonisht gjatë vitit, zakonisht vi shumë shpesh, për jashtim këti vitit, kam qenë shumë angazhume, tashtë se që cik edhe ti edhe në Zvicër. Kom startu prej, mujna me thonë prej këti viti, prej janorit, edhe tashmo jam përfundim gjitha gjona, prej gushtit startoj në Zvicër, prej kotër gushtit, masakësisht. Përveç këti vitit s'kom pos mundësi me orë për ndryshe vi goti, po thuaj se gjithë dhe mu jam këto. Gjithë dhe dy mu këto. Sa artu mi për trosti për me posho gjithë më në Kosovë. Qështë ke shku mas pare atja, ke, në më thonë, ke lindë në Kosovë? Po, unë jam e lindu, në rritu në Kosovë, kom shku 21 vjeqore, në në një vojze, për mes bashkëshortit. Pas taj atje kom fillu me gjuhë, me kurse, gjuhë, ose këtë shto. A ishja përveç se tashmë që ka kemi me folë na dhe që ka startu a ishja në Gjermanie dhe që ka me ndëm prej 4 gushtit me njësë në Zvicër, ka të bëj me mirë mbajtjen, me stilimin, me gjithë shka tjetër që njësi femra e kemi kështu pik të dopt. Po anën tjetër, gjatë kësaj kohë, t'je përmende që e konë edhe nënë një vajze, po ja ke dalë me i përfundu edhe studimet për infermjeria, po? Po, në fakt jam nënë e tre fëmijëve, tash moj kam tre fëmijë. Po, ka qenë e vështirë si nënë, si femën, si gru, nuk është kone letë, po me përkushtim me punë normal që ja rrjetë, po. Ja, delë, si është, kur është vullneti edhe përkushtimi. Po, si ndodhë, do më thonë, u bëtë infermire, pas taj tash përsho që keni hapë Akademin Alfa, kjo Akademi vepran atja, po jo, në Gjermani edhe tash në Zvicërë, për mende. Po, si fillim në botën e biznesit, me thonë masakt, komi në bost bashkëshortit, bashkëshortit ka qenë biznesmen shumë vjetë ma parë, edhe jam angazhu një në firmë ti, kom punu si punën administrative e këmë kryu atë, a im ka shty për porë atë, po dhe pak në ashtë i talentin të emë, përka unë në estetikës, më ka shty gjithë mërë për porë, ojshë edhe pse ati në fakt i ka konvenu me punu për ta, se e këmë, ja këmë letu punën shumë, mirë po më ka thonë që te ki talent, edhe pse me lonë talentin të emë, me mbejtë. Për më merë me punë administrative. Po, gjatë asoj ku e ku unë jam këmë fillu me trajnime me, isha njëtë në kohë dhe për infermjeri në shkollë të infermjeris, ishte mjaftë e fështirë, po që, si që thash, jam përkushtu shumë, ndashti kom flajtë shumë ma pak se që dohet, kom hongër ma pak, kom pi ma pak, si jam nëllë, edhe e kom arritë këto, ku jam këto. Në Gjermani kom startu prej 2019-ës me këtë punën estetikës, tash mo jam edhe trajnere internacionale, dhe me thonë akademia e përfshin trajnime permanent make-up, ose shqip make-upit permanent, po, grimit permanent, që i përfshin po thuaj se gjdo zonë ftyrës, trupit, se janë permanent make-upi përfshin shumë sene. Ashtë për shemëll mundet më pigmentu kuka, gjiri në roste të kancereve, gjirit për shamull. Ko shumë senet që i mbulan, i korrigjon permanent make-upi. E unë jam trajnere internacionale, tashmo, e permanent make-upit, që po menoj me startu edhe në Zvicër, përshka këtë shumë të kërkesave që kom posë prej njerëzve që më ka njuftë edhe ka Zvicëra, pëse mus me provu edhe andej edhe
Ta është jam mes Gjermanisë dhe Zvicrës për momentin. Sa kohë tu ka desh me i kry krejt këto trajnime për me hap një akademi, se po besoj që regullat, ndoshta në Kosovë gjithmonë e flasim edhe kur kemi dermatolog këtu në studio, tregojnë që krejt këto intervenime estetike që ka bohen, është e rëndësishme me ditë se ku po shkon me i bo. Kemi pas një rast në studio që ka tregu një doktor shumë i njohur, që shoqja e tij i ka thonë po vi me i kry disa trajnime të ti me një shumë të vogël të tholave, veç për me marë licencë për me hap një salon. E në Kosovë nuk është që ndoshta ka edhe inspektor ose forma ndryshme që shty të lejohet me hap një akademi ose me i kry ato ndërhyrje, e që po besoj ndoshta në Gjermani dhe Zvicër është pak më ndryshe te kjo pjesa. Në fakt, pa dosht me ofendu kërkan ose me me nënvlerësu, po nuk është foj unë, është foj sistemit të arsimimit të unë, foj sistemit punës të unë. Unë mjekësine përgjeshme e kom përfundu në Kosovë, edhe kom shku në Gjermani, kom menu që di shumë. Në fakt, jam konë në nëzero, më vjeket që këto që e tham, edhe kom luftu me këtë forcat e mija për me unë juft, diploma jam e Kosovës. Mirë po, neve nga mungën praktika, nga mungën gjonat elementare, gjonat bazë, si në spital, si nuk kemi teknik të punës. Onë nuk kom njëftë asgjot tjetën pos një shirengë dhe një ampullë. Edhe atje, onë kom posë rast këto, për shambull shkën të me boni trajtim të fyrës, ose me boni për vetula, edhe nuk të merë kërkoshën pyytje nëse ti përdyrën të një medikament, ose nëse ti këndë një... Anamnesën me dabu. Absolut. Kjo është shumë e rëndësishme, se permanent make-upi nuk është tjesh make-up, është në fakt medicin, është trajtim medicional, ti si permanent make-up artiste dohet me njëft dermatologjin, dohet me njëft higjenën, që është pika kryesore, dohet me njëft anatomin e ftyrës, dohet me ditë së gudzon me hy brenda lëkurës, në cilën pjesë lëkurës. Qfar historie mjekësore ka personi, qfar hapa merë, qfar probleme ka pos? Qfar probleme ka pos, mos është shtatë zonë, mos është në kërën e gjithonjës. Janë gjona që mu personalisht më kanë dimu shumë profesioni, se i kom një si dermatologjin, higjenën, disa gjona që lidhen me profesionin. Ajo konë qëllimi jam që one me u bo trajnere për shkak që ty në senën, që me kryu kuadrë profesionale të kësoj lamije. Për shamull, nuk ko me dollë dikush prej Olfa Akademis pa një test provus. A është i aftë për me ushtru këtë punë, sepse është punë që ti e merë dënimin të aman si një mjek, ose si një mutër medicionale, që thuj në gjermanesht më falni që po përvulli kërpa ferletësung, që është lëndim trupur, nëse te dohet me pos një pëlqem të pacientit me nënshkrem, që nëse ndodhë dishka se një krejt kemi ndoshta në e allergji që na nuk e një meq. Gjdo ngjyrë, gjdo gjonë përmbon kimikollet, cilat na nuk e dim nëse reagojmë... Reagojnë trupi jo, ndaj tyra jo. Po, pikresht. Edhe... Shambull, na do të pa tjetër, nëse dikush trajtohet e na, do të me pos një pëlqim, një deklarot pëlqimit pacientit që aj i merë përsi për gjitha këtu gjauna. Se për shambull, unë punaj tashmo 4 vite, 5, edhe nuk e trajtoj absolut as njo pa nënshkrim pacientit, pa e mush pëtsurin. Për shambull nësa e kondoj smundje, nëse kondoj një medikament, ndoj një... Pa mërë parasysh dishka ndoj problem shëndetësur, për cilin na duhet me posë shumë kujdes për me bon trajtimin. Ose, koroste ku të disa smundje nuk lejot, absolut. Koroste ku lejot vetë me pëlqim të mjekut, me një vërdetim të mjekut shpis që lejot. Koroste ku duhet me kalu një fazë, për shambull pas dyjove një medikamenti, a i guzon prap me morë një trajtim të ftyrës, apo një korrigjim të vetullave, apo të buzëve, apo të diçka tjetër. Janë gjona që onë
Menojmë ordhe dhe në Kosovë, me trajnime, shumë shpejt, edhe po besoj që edhe në Kosovë një të ardhme ko me egzistu një legjë ose një korekci ndaj këtyne personave që, si që thash, na kemi shumë talenta, shumë, po sistemi ju një punë, sistemi ju një mësimit është ndryshe prej vendeve. Po. Vendeve tjashtme. E përmendë edhe ma herët trajnime, edhe emri i kompanisë është të më thonë akademia, dhe fatë të më thonë prej akademisë dolin profesionista që ushtrojnë këtë punë. Sa gjatë ju vynë me po trajnime? Po, tashte trajnimet janë, për shamëllë është trajnimi bozë. Nuk dhe thotë që ti për një javë më nëshë më po profesioniste. Këmë pyti ma herët së këtë ka morë, mu më ka morë dikun 5 vjetë me u bo që kje që jam. Se dhvynë eksperienca, dhvynë trajnime shtesë, është trajnimi bosë, për shamull, 5-6 ditërë më vorët ku e banë, ose më vorët së e banë, se ko dikur dërë me morë një trajnim vetëm për vetulla. A i zgjotë pak ma shkurt, po ko dikur që do me morë komplet zonën e ftyrës, eyelinerin, pigmentimin e buzëve, pastaj vetullave, a i zgjot pak ma gjatë. Mirë po, është kitre trajnim, trajnimi master, ekspert, edhe trajnimi trajner. Do me thonë që janë trajnime shkoll. Me trajnimin bosë, ti mundesh me punu minjarë si e panvorër, me po studion tone, se është diplomë internacionale, dhe ku dush në Europë më nëshme punu me diplomën tem. Po, nuk do të thëtë që te je profesionist, te e nje lamin, mirë po, se cila pun shkën shkollë, dhe më vorët te so investën dje, so investën në drejtem. Unë përveç trajnimeve, këmë shfletu edhe literaturat ndryshme, tujat, tunat, se nuk do të thëtë te me 5 ditë trajnim, bo është shumë e mirë. Të gjithë mund dëshme nejtë në trend, me po, me për cilë, se po dolin gjithë ditë teknika të reja, avancime të reja, që ti dëshme me qenë e informu me për krejtë të reja që vinë. Edhe, mirë po, unë menoj që trajneri ko shumë rëndësi, ti për rëndësi të modhe, se so është jaftë me ta spjegu ty ju vetëm me teori, po dhe me fjollë dvejta. Se për shumëll të ashtu në me eksperiencën tam që e kumë bo, kumë posë qindra klient, unë e kumë fitu edhe një farë një ori e temën, për shumëll gjatë përvujës ti më nëshme po reagimet lekurës, më nëshme po gjona që ti më nësh vetë me izbulu disa gjona që... Mundesh mi au të regu të... Eksperienca të banë majsta, thoi në Gjermant, eksperiencat bandë mjeshtër qasoj pune. Edhe për shamull po ti duesh me shfletu literatur gjithë kohës, me informu. Përveç permanent me kopët është mikronidlingi, për shamull, trajtimi i lekurës, trajtimi i ftyrës, që është trajtim tejpër i efektshëm, tejpër i mirë. Është trajtim që bëhet me mikrogjilpona, në vogla, ato shpojnë lëkurën, në fakt, e lëndojnë lëkurën. Pastaj, futët kolagjini, brendal ftyrës, që është kundra rruvave, kundra skuqeve, këto, në fakt, unë e kom zbulu një, e kom bon, ashtë e kom shpik, më i me thonë një farloj kombinimi, të këty në ampullave, që po rezultar me konë shumë i sukseshëm. Edhe e bëhet në atë mënyrë të problemit të lëkurës. Për shembull, klienti ka probleme skuqje, unë e kombinoj në atë mënyrë që ati me ndihmu për qatë problem. Ose ka probleme akne, ose ka probleme me rruva. Unë e kombinoj në atë mënyrë që me ndihmu klientit që shi duhet. Të vëdhëm, përveç që trajnani profesionista, njëjtë në kohë edhe merën me klient, dhe më thonë që i trajtoni. Qëto, na gjithmonë e kemi që diskutim, ka njerë dhe debat,
me erdhën edhe për punën e etikës, etikës e intervenimeve të shumta, se ka njëherë bëhet din më bo edhe obsesion, që është bohen edhe tatuja të njerës të obsesion, që kur të thonë, plët njerës edhe që kanë tatuja, thonë, kur t'ja njësë njerë, mos nalësht, të më thonë, gjdo qës viti, ose diçka e shtojnë një tatu të rej, e shtojnë një intervenime, njëjta mundet me ndodhe edhe një intervenime në fytyrë, edhe të intervenime në lëkur, grimin permanent, shtimin e botoxit, kolagenit, gjitha, këto, të më thonë, heqin e rudhave, gjitha këto. A keni, a të ka ndodhë shpesh që mi thonë dikuj nuk të marë ndorë, dhe më thonë se nuk ki nevoj përse të intervenim, se ka njerë njerës edhe të projnë, dhe më thonë se kërë mbetë shumë gjatë të u këshyrë në pasyrë, gjithmonë mund është mi gjithë këshia vetës. Oshtë e vërtit, edhe shijet gjithmonë janë individuale. Po. Ka klienta që përshama malojnë dërë mu, ti profesionistja të edhe në shkam shkër mu, po ka dhe prej atyne që pambarësisht të ndimi tanë, ata prapë dojnë diçka tjetër, për shembull të ngjyra, është bjonde, po i dënë vetulla që më dzeza. Edhe unë gjithmonë provojmë, mi thonë, të lutem, kjo ngjyrë nuk shkon, sepse është ngjyrë ju, ti duhet me u bazu pak edhe në fizionominë e personit, çfarë vetulla i shkon, çfarë formë ose kovë janë, thotë pidu vetullat se tuat. Por nuk të shkojnë të si të mija, sepse te ki tjetër fizionomit ftyrës. Onë gjithë mund e provoj me nejt naturalen, ju me dollë jashtë naturalës. Onë jam me trajnu me edhe për acidin hyaluronik, për shkakt profesionit, në Zvicër më është leju me kryo dhe trajnimin për filera. Po, gjithmonë bëshës, po. Gjithmonë shkojnë në mënyrë naturale, ko që vinë tojnë të du 2 ml, për shamëll 2 ml acetilene në busë. Ashtë e tepër. Gjithmonë provoj, mirë po prap jam aty për dëshiren e klientit, prap jam për me përmbush dëshirat e klientit. Nuk dalë kundër vullnetit të tyra. E kam atë farë afërsin ose atë farë aftësin që i bindi. Rollë më ka ndodhë që nëse i këmë thonë ju nuk të shkën kjo, ka thonë veç pedu pa tjetër. Këmë thonë provoje. Në gjithmonë është edhe seanca e dytë, mas një muje, 4 jove, 5 jove më vorët. Edhe gjithmonë i thamë nëse nuk të pëlqejnë, bëjmë ndryshim në seancën e dytë. Është një farë lloj mundësie, që ajo me po vetë që... Me reflektu. Është me po vetë që, okej, kjo e paska të drejtë. Edhe gjithë mund provoj, po ka dhe prej atyne, që është për eshen edhe në fotografi, ka që e dojnë në gjyren të mbëllt, ose shumë këmë posë rast ka orët, ka thonë po du vetulla në gjyrë gri, në gjyrë hiri. Shambulla jo nuk po... Mu ka desht mja bose, ajo, edhe i këmë thonë, mos, se është një farë që edhe ty mundet me ta hupë punën, për shamëll nëse ti shkanë edhe thuj, këmë botë që e dykosh, janë shumë, po është një farë zoni i keqë për ty. Nuk e preferoj, po, onë jam aty për me imbush, dëshirat e klientav, kam rostet rolla që vendusim, pa titër me botë që ato që adojnë, mirë po ka dhe prej atyne që presin. 4 javë, kërë të vinë sancën e dytë, e kishe posë drejtë, që shtë të filon, i mushën. Me ajë që ka diskutojmë këtu gjithmonë me kikën përveç kësaj pjesës të shumë të debateve që i bojmë me ndërhyrje e gjona tila, është në diskutim tjetër që i bojmë që jashtë në vendet përëndimore është një kultur tjetër e make-upit, një kultur tjetër e këtyre ndërhyrjeve, në dalim ndoshta të diaspora jonë ose të rinia jonë kosovare. A e vrenë edhe të vetë këto të klientat e tu, kur janë klientat të huaj edhe kur janë klientë shqiptare? Të kërkesat, ndoshta ose të... Me thonë të drejten, menoj që tashtë kanë ndryshu gjaunat. Tashtë edhe po fulmi për Gjermanet, kanë fillu me... Po kanë shëqnin, ndoshta, shumë të huj. Edhe po ndikohen. Kanë fillu edhe Gjermanet me dollë me make-up, me dollë mramje, të regullu me, me bo vetulla, me bo... Onë në fakt, ma shumë kam klientat gjitha nacionaliteteve kam, kam Polonis, kam Tmolitzi, kam gjitha nacionalitetet i kam, po flasë për Gjermanin, në Zvicër jam
Akoma të shumë... Akoma s'kom fillu, kam kërkesa kalon termine, po akoma nuk e di kush po vjen, po flas për Gjermani kam, po prapi kan ato ndodhë dhe na ja për shambull, kur on jam edhe make-up artiste, baj edhe make-upe, vin, dojnë ndishka ma të letë, këtë të natë normal që dojnë me uduk, ma ranë, me grim pak ma tronë, ko dos, ma ko, vatje, bojna, neja, kanë, po, zakonisht, për shumull herën e fundit e kom pos një Gjermane, e ka pos ditën e kururës, kururizimit, edhe pja të regoj diso foto, wow, fa kjo shumë e ronë për mu, fa dishka shumë të letë, edhe e dojke dishka krejt në aty që one e bajsha me mesim shejlat, atë grim që para e dojke. Mirë po, ka rostet të ndryshme. Ta është një pyetje për fund, që shdën me balancu jetë ta është me Gjermanisë, Zvicrës dhe Kosovës? Tregove që edhe jenon e tre fëmijëve, ta është punë në Zvicër, punë në Gjermani, pushime në Kosovë? E kom me ndu, e kom bo një farë loj plani, për shambull përveç kur kam trajnime, po trajnime të i lajmëroj me kohën, për shambull filloj për nëndorit, nëndor djetur, një oft pluta, trajnimi bazik, në Zvicër. Për ndryshe jam të premtëv, qëtunëv dhe tonëv menoj me qenë Zvicër, ndërsot ditëve tjera në Gjermani, edhe gjithmonë me termine. Po pushim, të më thonë. Mirë është Akademia Alfa Shkruz Dostën, ALPHA, apo? Alfa, që lezohet Alfa. Falënderit, ojshë shumë që ishëm e neve, dëshurim suksese edhe në tardëmen, dhe ndoshta në tardëmen të shohim edhe në Kosovë, të e hapë në Kosovë si trajnimin për këto intervenime.